Uyandım legoyan trink trink. Na victoria gjeta ham ting ting. Unë jam derrkuqja Pepa. Kjo është vëllai im i vogël George. Kjo është derrkuqja mami. Dhe kjo është derrkuqi babi. Derrkuqja Pepa. Ora kuku. Është herët në mëngjes. Mami dhe babi derrkuc po flenë akoma. Zgjoni, zgjoni, mami dhe babi. Çfarë? Është koha për të zgjuar. Është pak si shumë herët. Nuk e di se sa është ora, Pepa? Jo, babi. Ora jonë nuk punon. Hë mos, shohim mos e rregullojmë. Ah, ora e vjetër kuku. Po pse quhet orë kuku? Sepse brenda saj është një zog i vogël druri që quhet kuku. Nuk e kam parë asnjëherë atë të bëjë kuku. Kjo sepse ndaluam së kurdisuri shumë kohë më parë. Kuku bë pak e bezdisshme. Oh, a mund ta kurdisim atë sërish të lutem? Në rregull. Babi derrkuc po kurdis orën me zog. Ja, Babi derrkuc vendos orën e saktë. Është pothuajse ora 9. Babi, a mund ta shikojmë kukun tani? Do ta shikoni zogun së shpejti. Si duket ajo, babi? Tani prit ta kujtoj. Ajo e lëviz kokën kështu. Dhe i përplas krahët kështu. Edhe thot... Kuku! Çfarë derrkuqi i zhurmshëm që je, Gjorgji? Shikoni! Ajo do bëjë diçka. Wow! Gjorgji i vogël, e humbe kukun kur doli. Kuku ishte shumë fantastike. Ajo kur doli bëri kuku. Dhe ti nuk e pe atë. Mos.